Nga. Allah hile, a pamnin? Ja, la, kërqysh për t'ni. A, bele vëlla, sone s'pani kërqysh. Mos je kon te doktori. Ja, vëlla, nuk kem kon. A, thash mos pa shkon e pa shkojmë bashkë te doktori. Ja, shkosh lirë se unë e vetë te doktori. Pa. Ku pa dham ty? A, Ku pa dham ty? Po të kallëzoj ato, do me ta thonë të vërtetën. Ma shumë ti po më dhem dhëm pritje se në kuzhinë. Unë banja për dham. Bele vëlla dhe në banja pa më dhem shumë, ko parzona në keramika shpina pa my të më dhim. Qa është qa? A ty ko pa dhem ma shumë? A, Ko pa dhem? Ja, vëlla, mu në kërris të qofa të stacionit s'pëm kale heq. Aha. Ha, pa. Aha. Kusha, se doktorja? Ko, shka kjetë? Shka Se bo doktorja, djallë? kush? Mre, kush? Shka bo djallë? Po, kush, gruja? A, Qa pa thët kë? Përthet u bo vorë të u krue. Aha. Shtash di autobusi. E kuna je djalesh? Aj me metit. Sa i njët me metit? E tre. E kofshi me ime me jetë do. A, të lumë. Haj, mirë si drita koke. E ti o, qa ki, qa pëngën? Una, po të kallëzoj drejt. Beli vëlla po ta tham me ato, do me ta tham të vërtetën. Shumë pa kam probleme do ujë. A, Po, vallahi, po. pse o, qa kojtash? A, bojleri, s'po ma nxen ujë të mirë. Aja zora se shkon në për kuzhinë pa pik. Tak, tak, top, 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 po ma ban qull bonjen. A, A, Ka ka bre? ti o, që i bojës, a? Po i batllavës jam. A, Pa, Kush bre? pa, kë, pa. Allahu jo, shkar kaska ke, si zonë s'di, as i kojt, me shma shkar kaska ke. A qem të mje kue? Ah, Këtu ka pësu një frakturë, apo kupton? Po. A e të po frakturën? Po, jam të po, s'pe di që ke faktura është me TVSH, pa TVSH? Jo fakturë, frakturë, thymje, nga latinishtja frakturus, që do në thët? Me TVSH. Ule. Hajde, bjeri, pacientat, kush më radhë? A ti kush më? Hajde, ja, me shma kush, me shma kush, e se. Pasare, kush, që s'jam, kush. Opa, Ka rast Iran. Ko, çfarë? Iran? Po, kush që përboj? Çka ki, çka s'bën ki, ku je vra kështu? O, ka dalë kurse san s'kam, o kush Që san s'ki? vesh, e kom lidhë shto me i para në kur t'vi. Çu, bre, çu dil jashtë, çu s'po dje marrë para plesve. Dil jashtë, çu. Çu, dilja, çu. Çu dil jashtë. O, kush, ka dalë bre, ka dalë me sëngot, ka dalë bre kush me sëngot. Mos më më herë, po më najt këtë gjendje më najt. A, kush, ama, ku. Ha. Hajde. Jashtë, sen s'pas, hajde, hajde. Hajde, hajde, çu, dilja, si të besë qërë. Ka dalë kush, peshtë. Po shani zës, po do ka mirë, doktor. Jo, nuk ka mirë, jo, nuk ka mirë. Nuk ka mirë. Hajde. Jo, jo, kush ka dalë. Jo, ka mirë, jo, ka ka për mjek. Për mjek, çka të bën ki djali mirë? Kush, jo, kush, s'ka me, si, Jo, më. si topi jam, apo pse? Po, vallaj, bash bile kryt, si të basketbollit bash ka po. Që, i dang, mira. A një pse jo, ose çka ki kështu? Nga kush? Hajde. Kush e kam një problem, o kush? Çfarë problemi ki? O, kush? Aj, kush e vështirë, bra, kush? Fal, O, bre, jem dashuru, o, kush, dej së që, a? No. A, Po vallaj që vesh të kuq, çka kështu ja. Pse lëgojnë? a beshe, E tash edhe punë? Kush po më dhem shpirti, o kush? Pe çka me të bën, pse po të tham shpirti burr, hajde kallzom. Kush, bre? Ha bre kush? Kush me më nimu sot, po një kush ju paguj sot të nevojave, s'ni më një kush. Qysh me të nimu, a me të nimu mirë. Qysh pe shet ti këtë farë smundje, që po të manifestohet smundja aty? Ha, Aj, mër kush, se di bre kush, dyqysh, ha bre kush? Ka shkoj o kush më del. Jo, Apo bre. merr vesh, e shoh, e qeli derën, op, del, po më hup të ra, po Po? merr vesh. Dal në rrugë, e shoh dikan, sa më sy më del dikush tjetër. Po? Në televizorin e shojmë del ajo, kur e kqyri, s'është ajo. Po? Ka të shkoj e kush më del. Bile kanë herë kështu ja hapi durt, a vdela, i hapi durt me marrë, kur është tregoj, nuk ka kush. S'është kush, thot. Sa- Nikoleta kom pas të dikar kush. S'ka lidhje, leje, po mirë ngop di mu. A në çka ki tash? Si po të manifestohet smundja? Tash kush se ti jo, se ti jas vetë. Shuj, mos koj, shuj, mos koj. Vjen, shka, se ti jas vetë. Shkruaj, shkruaj, shkruaj. Çu, nga, mos koj. Hajde me çun kom, me çun kom, ka dale, mos koj tash, shuj një. Shuj, mos koj, mos koj. Ja, kush e O, shuj ja djalë. Haj, haj me, shlirau, shlirau, haj, qite. Që o bo kush e re? Që më shkot bona unë, Të po sjellë o kush? Po nuk sjella unë, po sjelli ai. Kush sjelli? Që ai, ai, Më zdy me dorë o pes. Që më zdy me pes, haj të e tingu të. Urna. Në këtin. Hajde ule shtu, ule shtu. Sem që të pak pes. Ule shtu, ule shtu, ka dale. Tash të kemi rregullu këtë puna. Kemi rregullu këtë puna. Fal kush? Ti e problem me dashnin. Po me dashni vallaj kush dhe ishte. Ti ku i një orë me atë femnën, a di që që kini punë kështu me atë? Kush na ma të femnin e kem punë mirë fort. Shkruje shtu, shkruje shtu. Po, shkruje. E, me po halo se kom po. Jo, e? Ja, ja, hesh. Vesh, Shkruje. Në cilën fazë jeni, në cilën fazë jeni tash ti? del, vallaj kush janë në atë fazën, unë e du Di ku fort. ka shku puna, hajde. Fort, unë e du fort, o kush që është me thonë. Po, A, ajo halo s'po dihet. 50 50 shkruje. 50, 50 50. 50, po, po. Mirë, mirë. Mi djali mirë. A, kush? Ka dalë tash veç pak. Çka më të bëu tash ty na vllavi jam kallzon. Nga kush? Unë e Unë. ty ta lo këtë punë dorë krejt. Po, cilën Po, punë? ore, kisa dush veç e qel gojen, Qa, ai ka më të morë. edhe kusha, e, veç e qel edhe kusha të ishte vërce, vërce, vërce. Ah. A, më merë, mshele, jerë ma vota, na? Mshele. E, edhe kush, unë t'i lo krejt në dorë, me dorë, se me mësitnime, krejt çka duhet, unë e veç rriqe. Po, ore, këto bëllë, më thonë, Pa, sa dush. Po, sa dush, shkruj. Sa dush. 2000 euro mësitni, shkruj ashtu. Emnin që pa të... E, më fal, emrin me që ka ajo vojza, pasi me hinë këtë sistem na. Hajde fal dhe çka. Kush ajo ka emnin, e, emnin e do filma, a pëtën. Po, qysh? Këtë nërë që i kanë bo ata filmat, i kanë këshyrë, e ka emnin Qysh? Emine. Qysh e ka? Emine, shkruj, shkruj Emine. Emine paska. O Emine, Emine. Shuj! Shuj! A shkrove shtu? Po, e shkruj të... Mirë është, ani, mirë është. Mirë është. E tash ti. E fal A kush? po dalë neve këtë punë dorë vllavi jam krejt. Kush në krejt punën ja ulon dorë. Robin të shtëpia ki, shkruje, 2000 euro më sitnia. Na kryp këtë punë. Po, po, 2000 euro më sitni. Ku ke murë me kënu? Unë e, kisha propozu Xenin, valla. më Xenin, mirë. a? Po, po, Xenin. Aha. Ja, ka dal, ka dal kush të Unë. mësë ngotë, unë ja vlau juve veç. Po, Ka dhe? dal pse xeni vllau. Pse ky edhe kënon edhe këcen ka pak. A din i ka dyja. Nëse, Me jo, këty ti. ka pak i di më vana pas ka lidhje. Kush të Shkuje, marrë? fistona tre gjatë, Tre gjatë. Dy shkurt, dy shkurt, dy për për ditë, dy për për tre ditë, për për natë, tre për natë, dy për rrugë, dy për një rrugë, për shtëpi, një për një para darke, një para një mas darke, një mas darke. një në gjini, Shë- veç pak. shë mbrako. S'ka lidhje, i vyn, i vyn, i vyn. Një në gjini. Boll fustona janë. Po. Haurna. Si, më në Ja, s'ka nevojë, ato pi shtëpi e ki, ato të vim na, na. E vim edhe mu, Po, po. Shkruaj. Po. E tash ti. Shkruaj, e, çka kem po, ato kesh. Po, e përdhonër, a do me i vet, a e gjojmë na njën, e, e pagun 500 euro. A është, kjo është oferta. Ofertë, let hapën, let hapën një herë veç pak kështu. E leni herë I këshyre. llogaritmi sa u bon, ka dalë ves. Muzika 2000, kjo 2000, 3000, 4000. ka dalë. 11123 euro e ki robin të shtëpia. A s'bë ma lire kush. Taman është, të ki më bindur veç jo taman, se ka punë këtu. 11 Ka punë këtu. Çka ka më mendja? Qa më thu kush? Shkruje kush, shkruje. Po, po, e çka me shkru? Vallaj ja kush. Ja, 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 u kryke po. Jo, me shkru, a? Jo kush, ja, se veca une. Po, a? Po, vallaj. Do më thonë jo, a? Jo kush, jo. Jo, jo. Jo, se shtrajt kush më del. Me të mira. Hajde. Ha gjë. Fol, fola me metit, selam thuj. A, a, po, Haj, Fshin shtu. Ku mi shita? Fshin, fshin, çka kemi bo? Thënë tjerë. Hajde, be, hajde, hajde, a keni mu kontrollu? po, veç ta bëj edhe kështu. Hajde, hajde, hajde. çu, çu. Qera, bëna dy bashkë më orë që ashtu e kem punën. Hajde, që ashtu kështu. Hajde, çu, a, çu, a, a. Sa një po do ki. A, u çu Hanza, u çu Hanza, çu! Nga. Hajde. Kush, kush të qu pa thu? Ja me ja del, kanë thirrë mirë, po thët, hajde te doktori. Ku pa shkojmë? Te doktori. E pse na s'pa shkojmë te doktori, që tash na orë na s'pa Po shkojmë? që doktori, që se kalon sytë, e kalon. E shka me bo tash na? Te doktori më kontrollu ajo. A, Rima, trime, tri mira, hajde. hajde. Kush mirë, Merri hajde. janë i karrikë, falë nëse ki mundsi. E ka tonën. Hajde, Sa hajde. pa- hajde. sa pa bani, Hajde. pa loni, hajde. apo Ti ki- hajde rrin kom, deshu, hajde. Ma, ma, ma. Deshu, deshu. S'ka më thët bre? Po thët, dush mu desh me të kontrollu. A, A? O, oj. a, apo, a, apo më nin qëtash? Po. Dhe thët po nin, a? Po. Po thët dush mu desh. Ja që më hupi. Dush mu desh me të kontrollu doktori. Duhet me desh me kontrollu doktori? Po. Aha, në hamam, në hamam. Ai shpitam unë nuk deshna, vetëm jam pa shuk dritën, e për deshna në gjithë ky milet. Ma shëgot, A? ma shëgot, po doj kanë... A? Po, po thët më desh e po thojnë, po doj kanë me të kru, se të paskaron në zhuga, po thojnë. A ti po nina? A, Që ku ku a? Ulu bre, ulu, ulu. O ti, oxh. Çka ki, a je smut? A? Oh, a je smut ti? a, Kë smuta? Ulu bre, shtu një herë, ulu. ale, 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 hajde. Çka ki, oxh, ku po të dhem? A? Kë pa shkon? Ku e ka të dhem, vllavi jem? Ja, për një me përshatu i, ulu. Ha, hajde, Ulu, po. po. Për një. Ma po nis tash ti? Po. E, a e ka nis tash ti? Jo. Çka ki, burr? Na në ardhë. Po. Ga, qu kom. Qu. Qa? A për një një? Po. Që gjithë po nim A pa nin, a pa nin. Na në ardhë, a se se na smut heshën e kë. Po, ani? Për në ardhë mja morë që të zanot juve. Qu, qu. Po. A? Po se na, her nim, Se kënin. I në ardhë mja morë që të zanot juve, a di se më mos mua kolegën, a s'ku shoku jam, a di në kontrollu ju, se ju ka një herë, ka një herë pa qillani, këtu ka një herë pa qillani. Dhe më thoni na me morë zanot. Po. Që ti parat mësaj në dakik. Që ti parat, ku i ki parat? Që e shtë në bankë, i kom shtia banka, sigurt, interesin e ka zero. A, a. Hajde, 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 hajde. Vallahi, që e bre i lash dikun, Hajde, hajde. se që të vallahi. A se ka hi frangi pak. Nga. A, a. A, të pasha hajë. Mira, mira, s'ka E nevojë. gjitha? A, të reja janë. E pas ke bonkën ngas. Pa interes e kam bankën. A, Mirë, osh, ulu shtu ju veç tash tina ju të mos ju për këtu. Merë dhe mini. ko me shkune? Ulu që ti. Ani. A pa Ama me une? nilin. Hajde. Shtaj shtu ti, shtaj delosh, shtaj delosh. Unë më shtaj? Po, po shtaj, ja, demonstrojmë pak e dhonin e e ndihmës sport pak. Ulu. Ja, ja, është shtaj ju këtu. Osh! Ai nga se me me mësu me po praktikën. Po. Kur smuhet kolegu. Apo kupton? Fillimisht i jep frim artificiale. Arti? Apo kup- Artificiale. Artificiale, po. Apo ni, pra kështu, ta hong dreshi hudrën, ta hong dreshi hudrën. Osh, i jep frim artificiale, bro. Kolegu ku smuhet. Por nuk guxon mi dho frim 10 sekonda, se s'ki as tema shumë. E, e, me qëllu të na ato larja, të na e zo... Të na, na ato larja me qëllu nga. Po. A je zora që është, a bërë me fry me to. Po që s'bën? Po, po, bën. Nga mos, mas frymorës tash. Ah. Është faza e dytë. Ah. E pun post kolegun. Ah. A po kupton? Pra në këtë formë, e pun post tri herë. Tri herë. Me cillu qilieta i hyp me shkelm aty. Se s'ki çka i bën. A po kupton? Po, po. Si të përmena qilieta unë e një. U bo, a ki të kjartë tash ti? Po. Po si kjo ndihma e parë. A në rregull? Po, vallahi nuk jam Jo, po mirë. s'ka. Ha? Nuk jam mirë. Ja më mirë Po, jam mos vallahi nuk jam mirë. Mirë, mirë, mirë. Vallahi nuk jam mirë. Mirë, mirë, je, mirë. Po, nuk jam mirë, unë e di vetëm. mirë, mirë, mirë. Vallahi nuk jam mirë. Me nin vetëm, mirë, daktar. Me, po Daktar. Nuk jam mirë, jam mirë. Çka bën më? Nuk kam mirë pasha. Po, vallahi s'jam mirë, që, që. E ko po m'len mu? Çka ka më? Po i more njeri shkaj? Kush më shkoj? Që ku që? Ku, ku? Na dish njeri. Ku, ku? ti? Shuj, shuj. Nga, nga. Lloj dish. Dyq. Apo nin? Ha, mo, mo. Ha? A ku foli burr? Unë pse? A kjo është ky? Apo nin az? Pasha zotë, shkoj njeri. Shtat ditë është kjo e pame. Ha? Shumë janë, shumë. Shumë, ha? Shumë. Tri. Tri ditë është kjo e pame. Njerëzit i pres dhe i përcjell. E për ty 700 kanë verën, kosi. Shumë Ka po bojnë o burr tash ti? Pa, pa shporë, pa shporë. Marketing.